shof disa që nuk ja thekin fara nga kjo lojë, me përjashtim me Jesse, okay, Jesse nuk po e ngatron. Just the name of the song. Po dëgjoj, po Bora, po shoh Bora Zevani është komplet. Ja shlojë edhe muzikën. Gjem, gjem, ndana po i gjem çik më brapa. Si ka mundsi ti Bora? O, çfarë? Edhe ti gjem, po gjem as i thonë këto. Po bëre, shlojë as se vras mendja kush e ka, kush e ka. Dua të kërcej ore. Vazhdojmë atëre Zika numër 12. E dëgjoj. Ktu kujdes se kjo është e thjeshtë plak, ha. Ktu, ktu të bërtisni fort kush e ka. Zika numër 12 DJ Cherry. Bravo, bravo, Greta u bë me 2 më duket. 3 Greta, bravo, bravo. 3 Greta, kush është kush është kryeson? Albani, Albani me 4. Vazdojmë. Zika numër 13. Zor Nito. Se i lexoj se janë anglisht unë. Zi anglisht i lexoj mirë përpara që. Po, Zika numër 13 DJ Cherry. Po. Bruno Mars. Jo. Bruno Mars. Jo. Bruno Mars. Jo. Jo! Jo, drama dhe i tema. Në nga një bimave. Jo! Qano, imba mula! Qerë këta pretendojnë, artistët pretendojnë që unë e kam gabim. Mark Ronson me Bruno Mars. Jo, nuk është asë... Si, Mark? Mark Ronson. Po, po, kjo është Mark Ronson. Nuk se Mark Ronson, dhe Bruno Mars. Bruno Mars dhe Mark Ronson. Mark Ronson është producent. Unë e kam vetëm Mark Ronson këtu. S'kam Bruno Mars. Gabim printi. DJ Cherry? Fol me popin. Fol me popin. Atere, e, ta quajnë da, po ikën dëmë kjo, ledjo. Shkojnë dëmë, po, hajtë. Ja, i se ka... Ja, anullojnë, anullojnë. Që e për kusha tha i pari? Jo, anullojmë të, anullojmë. Anullojmë, anullojmë. Anullojmë, thot dhe dhe. E mytë e mikrovalë sot? E anullojmë, e dipëse. Jo, e dipëse anullojmë. Jo se ashtu po, nga që thoshtë Bruno Mars, i thonë unë se dëgjova Mark Ronson. Bruno Mars i pjesëtar i kongës është. E pa, atere, atere, ka bërë shkëntari. Popi që nga dha këngët, që ju nuk e dinit, Popi, që punon të produksionit me Vero, nga ka dhënë këto këngë bashkë me emrat. Që nuk është fajt DJ Cherry. Tu i ganullohet. Kishe Popi dhe. Vazhdoj. Zika numur 14. O, bo, bo, sa e thjeshtë është kjo, DJ Cherry. Bravo, Greta, Greta Koçi, Mia Martini. Edhe me këtë mund të kishim qarë në fillim. Edhe me këtë këmë mund të kishim qarë. Kemi qarë në marë në para. Qajnë prapë në fund? E, o, jë që nga gotë dhe, qajnë dhe një në fund para së të dikë. Ne kena gjithat Roma në shliu, lërni të qajtë të plasë. Zëmi dhe qajtë. Do të qajtë, do të qajtë. Nardi, jo.